do të vazhdojmë të flasim për turizmin. Si ka qenë turizmi deri më tani, kur po i afrojmë mesit të gushtit, si kanë qenë çmimet, si ka qenë trendi turistëve të huaj apo dhe atyre shqiptar. Unë kam në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente për një bisedë për të diskutuar të gjitha këto zotin Rahman Kasa, kryetari i Unionit Turistik Shqiptar. Zoti Kasa, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit. Zoti Kasa, tashmë kur jemi shumë tre ditë ndaj le të themi nga mesi i gushtit, si mund të konsiderohet ky sezon turistik? Po, tashmë ne pothuajse jemi pronuncuar në mjaft intervista në mediat tuaja dhe në rrjetet sociale. Unë do ta shikoja domethënë si një sezon domethënë të mbar, por jo në prishmëritë që ne domethënë do donim. Pse? Duke pas parasysh një mbyllje prej 2 vitesh dhe një shpërthim le të themi të qytetarëve nga mërzitja ose nga mbyllje të zgjatur. Dhe po të marim parasysh edhe ta krahasojmë edhe me vendet tjera, vendet fqie të themi, sidomos Greqinë, e cila ka një rritje gjatë shumë të ndjeshme, referuar 6 mujorit parë, një rritje që shkon deri, të më ndiku ke 3 miliard euro, për te i parashikimeve, do të prishmërit tona ishën të kishim një, të më thënë, të themi një rritje më të madhe se kjo, që ne kemi, por që edhe kjo rritje është e kontestueshme. Sipas konversimit tonë gjithashtu, gjithmonë. Po, përse çfarë ka ndikuar? Po qeveria deklaron shifra, thotë rritje më e madhe që ka ardhur ndonjëherë, ka qenë ndonjëherë në Shqipëri. Ndërkohë që, domethënë, këto shifra i referohen për shembull tjetër është kryeministri rritje shtimi i madh i numrit tragedeve. Realisht tragedet çdo gusht janë 10 fishuar në portin e Durrësit për shkak të prurëve të mëdha që vijnë nga qytetarët shqiptarë që jetojnë dhe punojnë në vendet e Bashkimit Evropian. Dhe tashmë kemi një realitet të ri. Një pjesë e madhe e këtyre qytetarëve ka fituar shëndetin e vendeve ku punojnë dhe jetojnë për shkak të edhe politikave liberale që kanë ndjekur shtetet apo të kohës gjatë që ata kanë jetuar dhe punuar atje, bazuar në ligjet e vendit. Dhe ka fituar shtetësim, pra të vinë si pasaporta tuaja. Sepse gjithmonë problemi që ne kemi pas është se këto regjistrime, pra këto numra që merren nga timsi, janë pasaporta apo janë turist. Nëse flasim për pasaporta hyrëse, atëherë ne jemi plotësisht dakord me ato që deklarojnë autoritetet që ka një rritje të konsiderueshme krahasuar me vitin 2019 gjithmonë. Por në qëse flasim për turist, pasaj ne kemi kontestimet tona. Dhe kjo ka një dhe një arsye logjike. Ju jeni johur me plazhet që janë bosh në, sidomos zonën e jugut, por edhe në Shëngjin apo vetë tjera. Po edhe, atere, edhe në Durrës. Po edhe në Durrës ka një favor. Durrës e pasi janë operatorët ndërkombëtarë që dhe punojnë me kontrata garancie në përmjet agjensive shqiptare që i mushin hotelet. Por edhe në Durrës ka pa tjetër. Atëherë, referuar kësaj logjike, qoftë ne do të kishim një numër kaq të madh, pra një rritje kaq të madhe, atëherë si ka mundësi që këta plazhe janë mbosh? Sepse këta njerëz që vinë për pushimin në Shqipëri, flasim për sezonin veror, vinë për domethënë vinë për plazh. Atëherë kjo nuk ka logjikë, sepse nëse ata vinë për plazh, do të shkojnë të shihen plazhin, nuk do të shkojnë që të mbyllen brenda në hotel apo në apartamente apo çfarë. Po, zoti Kasa, po përse të mos japim një argument tjetër që është dhe shumë më i lartë, pra janë bosh plazhet, edhe numri i shqiptarëve që janë larguar këtë vit për të bërë pushimet në vende të qinje, por edhe më tej është më i lartë se vitet e kaluara, dy vitet e kaluara. Tani, nëse ne edhe këtu gjithmonë duke referuar këtyre shifrave pra statit, numri ato është pothuajse i njëjtë. Pra, shqiptarë që ikin jashtë shtetit për të bërë pushimet, ka pasur vazhdimisht, ka dhe do të ketë. Sepse është i njëjtë këtë vit me vitet e kaluara, mund ta prolllogarisë këtë? Me vitet e kaluara, jo, sepse nëse referohemi dy viteve të pandemisë, dy vitet e vitin e kaluar, le të them, ta krahasojmë me vjet. Jo, gjithmonë është më i lartë pa diskutim, sepse edhe vjet kishte masa kufizuese, do të thënë, nuk kishin kaq liberalizuara, do të thënë, kufit. Si vjet, pa tjetër është me i lartë. Me
ne gjithmonë krahasimin e bëjmë me vitin 2019, por nuk do të referohemi dy viteve të kaluara, 2020-2021. Pa diskutim tash, ky përthysar si kontingent i njëjtë aty, ndoshta mund të ketë një themi pak një numër më të rritur qytetarëve shqiptarë që kanë shkuar për pushime për shkak të mbylljes që ekzistonte dy vitet e kaluara, por nuk përbëj që ky numër i rritur, pra ky numër që nuk është shifrat më dhaja mas informacionin që ne kemi, të lej plazhet e vendit tonë, domethënë plazhet e sidomos të jugut, që janë më të preferuara për shqiptarët. Atëherë si shpjegohet, do të thotë që nuk është numri kaq i lartë i turistëve të huaj se kurse thotë kryeministri, përderisa janë plazhet bosh. Absolutisht që nuk është numri, sepse unë thashë ata janë qytetarë shqiptar me shtetësi të vendeve ku jetojnë. Por kemi edhe një fenomen tjetër i cili e shpjegon këtë. Shumë qytetarë të vendit tonë, pra, nuk kanë zgjedhur të bëjnë pushime për shkak të pamundësisë ekonomike, si rezultati i rënjes i humbjes punës, i rënjes së buxhetit, apo i kursimeve nga frika e epidemive, apo çfarë flitet gjithmonë dhe të zgjatjes, prapë të mbylljes i tjetër, në më thonë, të mbylljes tjetër, tjera, tjera. Dëgjoj këtë nga qytetarë që thonë që nuk kemi të rezim për të bëjë pushime. Ose një pjesë e tyre shkojnë dhe kanë shkuar, kanë marrë apartamente, kanë zgjedhë akomodimet lira dhe shkojnë në për plazhet publike. Në fakt, plazhet publike kanë një frekuentim më të madh se sa plazhet private. Dhe ju do të thoni se plazhet private aplikojnë çmimin e shtrejta. Janë pak plazhe private, disa hotele vetëore që aplikojnë çmimin e shtrejta. Unë kam parë vetë në sytë e mi dhe kam kontaktuar qytetar apo bizneset zonës Livadit, zonës i Mars, ku çadra ka qenë deri 7000 lekë vetra dhe nuk besoj se kjo është. Pak plazhe zoti Kasa, pra po ta krahasojmë me vitin e kaluar, nuk kanë pasur një rritje të çmimeve e hoteleve? Atëherë ne, domethënë gjithmonë unë kam parasysh edhe mendoj që ju i referoni atyre 10 hoteleve që ka për Gjetë i Jugut, që janë hotele domethënë shumë të shtrejta. Jo, s'po flas për ato, nuk po flas për ato më të shtrenjta. Atëherë, vetëm për hotele me çmime mesatare. 50 euro, 60, 50, 60 euro apo edhe në lek. Këtë vit a kanë pësuar rritje këto hotele? Pra, një pjesë e këtyre strukturave akomoduese, pra, që janë struktura akomoduese jo luksoze, le të themi, nuk kam pësuar në rritjet madhe. Me gjithë kostën e rritur të shpenzimeve, me gjithë të rritin e çmimeve, të produkteve, të energjisë, karburantit, nuk e kanë reflektuar këtë rritje, në më thonë, në paketat e tyre, në çmimet e tyre. Dhe, pothuaj se janë çmime tjeta, ose një rritje shumë e letë. Ndërsa, që ofse referohemi këtyre 10 hoteleve, që janë hotele shtreta dhe tashme të ora, pothuaj se, sepse janë bërë virale në rritje sociale, këto ka një rritje, le themi të konsiderushme. Që ose vjetë këshë një dhomë hoteli 250 euro, si vjetë ka arri dherën 400 euro. Dhe janë pak hotele dhe në fund funit, ato qytetarë që jo në banë gjepit e shkojnë dhe të i frekuentojnë. Jo, në fakt, interesi më i shumë të dhe pyetja ime ishte për hotelet për shtresën mesatare, jo për ato të cilat kanë qënë 250 euro dhe të tashmë kanë shkuar 400 euro që janë në tërsi 10 hotele. Kanë fjallën për gjithë të tjerat ku shkon shumica. Atere, struktura tjera komenduse që shkon shumica e popullsisë, shumica e qytetarve, për këta hotele ka buxhete ndryshme, ka buxhete që shkojnë nga 20.000 lekë vetra dhoma dhe shkojnë deri nga 60-70-80.000 lekë dhoma, që janë nga shtresat dhe të buxhet shumë më të ulët edhe deri tek shtresat mesatare. Pra ka mundësi dhe oferta për gjithë qytetarët. Po për sidomos Bregdeti i Sarandës, cili ka gjithmonë ka qenë i frekuentuar për qytetarët, sidomos Tiranës, ka nga këta oferta, Samili gjithashtu, pra të përfshihet Bregdetit e Sarandës, po kështu edhe Borshi, Imara, Qeparo, kanë në më thonë mundësi zgjedhje qytetarë edhe në këtë zonë. Fakti që ka plazhe bosh, ne në letë kuptojmë se janë mundësit ekonomike, pra janë aqë të zavrurë dhe janë qëmë pakta që qytetarët nuk kanë vendosur spaku dhe tani shkënë në pushime. Dhe një kohësisht, nuk kemi numrin e qytetarëve, e turistëve të huaj,
pra turistëve të mirëfill që vinë vërtet ka një shifër deri tani apo është ende herët për ta prologaritur? Sa është numri turistëve që kanë hyrë deri tani në vend? Po ne për çfarë si referohemi statin mbi 3 milion turistë, domethënë, por nuk e, domethënë, nëse ishin mbi 3 milion turistë atëherë dhe bile të kjo shifër nuk përfshihet qytetarët e Kosovës që nga i qershori, sepse nuk regjistrohen në TIMS. Pra i bi që tjetë shifër goxha e konsiderueshme. Dhe atëherë pyetja është ku shkojnë këta njerëz për pushime? Sepse këtu është gjithë problemi. Kështu që kjo është analiza, megjithatë, ndoshta, domethënë, edhe mund të themi të kemi një perceptim të gabuar, por kjo është shumë lehtë verifikueshme. Në fund të vitit ne do shikojmë sa janë të ardhurat që janë akumuluar nga turizmi. Pra nëse 2019 kishim 2 miliard euro të ardhura, nëse ne në fund të vitit do kemi 2.5 miliard apo më shumë të ardhurat, thotë që kemi qenë, kemi pasur turizëm, do thonë një sezon shumë më të mirë. Për sa i përket turistëve nga Kosova, zoti Kasa, që le të themi po thuajse gjatë gjithë viteve të fundit kanë përbërë dhe numri më të lartë të turistëve në vend, kryesisht në zonën e Durrësit dhe në pjesën e sipërme. Si ka qenë këtë vit? Po tashmë, nuk kemi dhe shifrat mjaftueshme, nuk kemi, sepse nuk përregistrohen në sistemin TIMS, por nga informacioni që unë kam, një pjesë e mirë e këtyre qytetarëve përshkojnë, për kanë tranzit për Shqipëri dhe përshkojnë në Ulqin, i cili realisht po afron çmime shumë tira, shumë joshë për të rrequr. Dhe me që përmendët këtë fakt, që dhe kosovarët me sa duket nuk po zgjedhin, të paktën deri tani, kjo mbetet për të parë deri në fund, të mos japim informacione jo të sakta, po zgjedhin Ulqinin. Në fakt, ju përmendët një fjalë, zoti Kasa, perceptim, dhe unë në basë rreth perceptimi dua ta bëj këtë pyetje, që shqiptar dhe këtë elithe dhe me njerëzit, me miqt, me të afërmit, këtë vit nuk kanë preferuar të shkojnë me pushime në Shqipëri dhe kanë shkuar jashtë. Ky mund të jetë një perceptim, por njerëz se cilët vitet e kaluara, le të themi tradicionalisht, kanë bërë në Shqipëri, këtë vit kanë shkuar jashtë dhe për shkak të çmimeve. Ndoshta në thonjza dhe si një hakmarrje ndaj atyre të cilët i kanë rritur çmimet këtë vit. Bini dakord me mua për këtë apo jo? Në përgjithësi jam dakord dhe besoj se të gjithë u referohen këtyre hoteleve shtrejta, sepse gjatë diskutimeve që unë kam vazhdimisht me qytetar u referohen këtyre hoteleve shtrejta, të cilat diskutohen ku do dhe janë bërë virale në gjitha rrjetet sociale, në media, ku do. Jo, nuk ishte për ato hotele. Ishte për hotele me çmime jam dakord mesatare, jo për ato. Me logjikën që ti përmend, domethënë, jam plotësisht dakord. Por në diskutime që has me qytetarët, ata thonë që një ka i dhom 300 euro, ka i dhom 400 euro. Dhe kjo i frikson, në fakt. Kjo i frikson dhe ata të cilët nuk shkojnë me ato të shmime. Kjo i frikson dhe thotë, pse të shkojnë atje kur të shkojnë ashtin. Por kjo nuk është e vërtet. Por ka një të vërtet tjetër. Pra që janë qytetarë që kërkojnë komoditet, kërkojnë kushtet mira, dhe ato qytetarë që kërkojnë, për kuptoj që janë dhe në gjendje më të mirë ekonomike, sepse ata i kënë dhe shtetit, thotë që pse të shkoj ta marr një dhomë 300 euro në dërmi, kur mund ta marr këtë dhomë 300 euro në Santorini, për shembull, apo në një vend tjetër, sepse është një destinacion tjetër, një destinacion i ri, që ka një kulturë shërbimi shumë herë më të mirë, dhe kja është pasat ajo analiza që bëhet në këtë kontekst. Dhe, po flasë gjithmonë, sepse edhe ato që ma shkojnë më shumë për pushime, një pjesë është stresa e mesme dhe lartë. Kështu që edhe këto, qytetarët stresës mesme, për sa i përket buxhetit gjithmonë, pra nivelit ekonomik, kërkojnë më të mirën dhe dëshirojnë më të mirën. Kështu që ndoshta edhe kjo është një lloj argumentimi apo një zgjedhje e tyre. Kjo edhe për faktin sepse për 2 vite po thjesht ka qenë vështirë, lëvizja është kufive dhe ndoshta tashmë që mundësia thonë erdhi, shkoj dhe të provoj. Po, zoti Kasa, si një njohës mjaftë mirë i sektorit të turizmit. Për shumë ju e thatë, Greqia këtë vit do të arkëtoj të ardhura mjaftë mira përsa i përket turizmit. Tani, qëfar mund të bëj Shqipëria? Qëfar do të rekomandonit ju qoftë qeveris, por edhe hotelierve? Tani, ne për fatë kishë, kemi asë strategia që kishim, ka përfunduar këtë vit, ka që deri vitit 2022, ne kemi akoma një strategji të hartuar për turizm. Por, unë e kam thënë shpesh që ne duhet të rrisim në nivele shumë të larta promovimin e vendit.
duhet të shojmë politikbërjen. Pra, në qovë se destinacionet jore si Mykonos, Santorini, kanë përfitimi jashtëzakonisht më dha nga turizmi, për shkak të festave që bëjnë plazhe, pra, beach party, apo për shkak të nightëve, dhe më thonë, night clubber, jetës natë, jetës natës, pëse të më sa aplikojmë të në Shqipëri, pra, të përzgjedhim zonat caktuara në Shqipëri, po, përse nuk bëhet, përse nuk bëhet në Shqipëri, ku nuk qetësohet, nuk qetësohet popullësia, nuk ka një dytje masive, dhe ti sjellim ne këtu, ti promovojmë dhe ti sjellim këtu. Po. Atëre, ishim duke folur në këto momente me zotin Rahman Kasa, kryetari i Unionit Turistik Shqiptar, lidhur me turizmin në vend, turizmin gjatë këtij viti deri në këtë periudhë, pasi nuk ka përfunduar ende sezoni turistik. Atëre, nëse është sërish zoti Kasa për ta vazhduar bisedën, po zoti Kasa, pra thatë që nuk ka një strategji, po flisim atë se çfarë do rekomandoni ju, çfarë duhet bërë për të rritur turizmin? Po pra pikërisht, do të thonë, janë këta që sapo përmenda po. Që duhet ndryshuar, do të thonë, duhet ndryshuar politika e të bërit turizëm dhe për këtë duhet një vullnet i politik, duhet një vullnet, duhet një strategji e cila hartohet bashkë me komunitetin e biznesit turizmit dhe merren eksperiencat më të mira të vendeve që ne të implementojmë në vendin tonë, me qëllim që të rrisim të ardhurat nga turizmi, i cili është edhe një sektor prioritar ekonomisë. Ne kemi potencial turistik për ta bërë këtë, por për fat keq nuk e bëjmë. Besoj që nuk ka nevojë më tepër për. Po, dhe një tjetër do ta preknim edhe këtë, sepse përmendet shpesh, vazhdimisht sa herë që flitet për turizmin në Shqipëri, shërbimi. Që në Shqipëri nuk ka shërbim dhe jashtë shtetit unë e marr shërbimin shumë herë më të mirë. Prandaj dhe më mirë paguaj atje, shkoj atje. Shiko, tashmë ne nuk kemi ndonjë eksperiencë madhe në turizëm, se normalisht po, nuk kemi. Sa herë do ta themi këtë? Vitet kalojnë zoti Kasa. Sa herë duhet ta themi këtë që nuk kemi eksperiencë? Atëherë për të qenë më konciz. Problemi i shërbimit apo i mungesës stafit pothuajse është bërë problem i madh në rang ndërkombëtar. Edhe në vendet që unë kam vizituar kohët e fundit, kam evituar një gjë të tillë. Pra ka pas vështirësi në staf, mungesë shërbimi, vonesa në shërbim. Kam qenë në vendet shumë të ora, destinacione shumë të ora turistike dhe ka ardhi kafe pas 20 minutash. Pra kjo është një problem gjithandej. Ju besoj jeni ndjeni që shumë kompani të ora aerore si Lufthansa, deri Lufthansa si kompani shumë serioze apo kompani American Airlines apo tjera, kanë ndërpresin gati me qindra fluturime në ditë, duke lënë pasagjerë tokë për shkak të mungesës stafit. Atëre, sërish ishim me zotin në këtë bisedë me zotin Rahman Kasa, kryetari Unionit Turistik Shqiptar, lidhur me turizmin. Atëre, edhe njëherë, zoti Kasa, për ta përfunduar këtë bisedë së bashku, lidhur me shërbimin aq shumë të diskutuar, sa herë që nisë sezoni turistik, gjithmonë ankohen shqiptarët se këtu nuk e marrin shërbimin ashtu si që duhet. Atëre, edhe për ta përfunduar, zoti Kasa, mendimin për sa i përket shërbimit. Pra, dakord, ne kemi vështirësi në këtë pjesë, dhe ne pranojmë. Kemi parasysh edhe pandemia e cila e largoi shumë të punësuar njerëz profesional nga puna për shkak sepse biznesi nuk e përballonin dot. Por thash që të shpjegova është i problem pothuajse mbar botror. Të gjitha vendet kanë vështirësi në këtë pjesë. Mendoj që ka ardhur ku përmirësuar nga vitin vit shërbimi dhe nuk besoj që është, domethënë, ai problemi i madh që ne kemi. Pavarësisht do të donim të ishim më mirë në këtë pjesë dhe mendoj që tashmë që u hap ose jemi lehtësuar nga kushtet e pandemisë dhe shpresojmë që të përfundojë dhe të kalojmë në endemi, mendojmë që do kemi një shërbim akoma të mirë. Ne po punojmë edhe si komunitet i biznesit privat, po punojmë edhe me institucione ndërkombëtare, domethënë me universitetet të johura, pra që të fusin trajnime
të për staf specializuar në turizëm. Normalisht do të duhet të ishte një shkollë e mirë fillë për universitet turizmi ose një shkollë pas universitare minimumi 2 vjeçare, e cila nxirrte specialistë dhe kuadra të turizmit, sepse këta që janë kurset apo shkolla e mesme tjera nuk mjaftojnë, ose nuk nxjerrin ato që kërkohen. Por besoj që ne do të kemi në vazhdim pra do të kemi le të themi rritje të nivelit të stafit të kualifikuar në Shqipëri. Sudikasa, ju falenderoj shumë për intervistën në Euronews Albania. Faleminderit juve.